Ti është me ju, me ju pyetë, ju jeni 48, edhe keni qenë, ndoshta fëmijë, 10 vjeqarë, se 12 vjeqarë, periudën e Rankovicit, që duhet, ka qenë një kohë shumë e vështirë. A keni ndo një kujtim për kësaj kohë? Po, kam. Kam kujtim. Fëmijë. Ishtë dimri i vitit 1956. Aksioni i mbledhjes të armëve. Armë që s'ka posedu popullata. Po ka qenë pretekst, presion, dhun me i debu shqiptarë të qi. Atër pjesëm dërmu se shqiptarë në shpërngun të qi. Dhuni si thmi, dil shumë i thë shumë u licë, para gjamis një hapsirë. U të bëjshëm, s'ki shumë televizor, s'ki shumë radio, s'ki shumë kur gjo. Vetëm thëmija ljozë shumë, edhe tregojshin në shkollë, kanë ardhë këta milicët, me atër oqët milicia, me këta përfaqësues të pushtetit, dhe po i thirrin poplin, poplin me i dorëzu armët, krye familjarët. Dhe i ju epshin babën te me kanë thirë, kanë thonë bira armën. Ka thonë një kujshie, këna posë këma lazez, dhe thuj që ta bi nesër, ta bi. Edhe shpëton nuk e rafin. Ka shkue në Sërbi e ka ble një pushk, e ka ble pushken edhe ja ka dorëzu. Baba im, do më thonë Sërbi. Kanë shku njerës, i e kanë dorëzu pushken dhe ose revolen, gjanar a i policia ka shit tjetrit. E ka blit një pushk, ka shku në përdor të disave, se kanë përfitu ata, e kanë shit pushken edhe ajo doshtë me dorëzu pushken për mos me rapë. Një kojshi e kom po vetë me sytimi, të ardhë ka punue në minjerën e Magures, magnezitit, vjen për ndrimit tret, kom 7 km është, me lampë karabitit, ju se dini ato lampa, ato ndo lampa, bujnë drit me karabetosh një lojguri, me tonë kra, edhe ka posë ato shlemin, edhe jenë të shkolla, hynë, jo hynë tu kalu, dolin në gjanartë, hajë ty po të kërkojmë, hajë pa ditë kur gjyq e fusin aty, e rohin ato disa tjerë. Aqë shumë, so që e kom po vetë burë, nuk mund të me hecë, shkonte, urdzonte edhe me dure me komë, që aqë shumë e kishin rafë. Pa kur farfoj, veç jo këthy prej punës, ka thonë ti ki armë, edhe e kanë rafë, menzi ka shku në shpi, nuk gudzoj që njërës ashtë me dalë me ndihmu, se kanë pësu, se po ndihmon ti, që është kunder shtetit, armik i shtetit, armik i poplit. Në më thuë, veti këmë përjetu këto të grumbullimit të armëve. Këmë digjuë, pak ma heret të ka qenë kjo grumbullimit të pricave, dhe kjo është një temë shumë interesantë. Ja u kanë marë krejt drithin edhe magjet ja u kanë fshi me 53-54 edhe ja u kanë marë tër pasurin edhe vet edhe pulet edhe mishin drithin edhe kinëse të prica që popli i vorfu ku ka pos të prica edhe ashtus i vorfu nja kanë marë tër pasurin nëse nuk e ka dorëzu atë pasuri atë që ka e kanë kërku e kanë kënë shtrejtu ja kanë konfisku edhe pasurin konfiskim ora se ke dorëzu i kanë thu vishak të pric për thëmë të pric në thujca se s'ka pos të prica do më është një tem unë se këmë prietu nuk e mojnë mend por një ku e mojnë pak mend po veç ka qenë fundi ka qenë
një kohë kur e kanë quajtë kolektivizmi. A ju kanë tregu dikush. Në Rusi kanë qenë salhozet dhe kolhozet, sistemi në Rus. Me i marë krejt token, me shti banor të Kosovës, kolektiv. E me, me jetu, me punu bashk. Edhe disa nuk kanë pranu. Po ata i kanë konsideruar miqtë voplit. Ata që kanë hy, kanë psu se kolektivi s'punon, kushta punën token. Kanë punu me ata që s'kan pos tokë, s'kan pos tradit. Dhe këtu në Slatin ka qenë ndërtisa e kolektivit, i thëshin. Kolektivit ku jënë të bu ato të mirat materiale dhe i kanë shpërndo. Popli ka punu vetëm për një kafshat bukës. Kur gjithë tjetër, si kur Shqipëri që ka qenë një kod gjatë. Edhe këto kanë qenë një periudhë. Pastaj, kam përjetu për ndjekjet e intelektualve shqiptarë. Shënjestër kanë qenë mësus dhe slatins. Kanë qenë intelektuali për me i burgos edhe me i kështratu, mandje edhe me i vra. Ke pas raste e kanë marrë mësusin, adhëtorin dhe kanë qunë kufi, e kanë vra. Neset kanë thonë, kë ka dosht me ikë. Me ikë edhe këruja kufitore ka vra. Vete kanë qunë. Këtu në Slatin, thash, 25 mësus, shpërndar, kanë qenë të përndjekur, për të bashkuar. Një fshat është joni që kur askush asken se ka akuzu. Nuk kanë gjetë bashkëpunëtor, bashkëpunëtor se për me realizu një kanë pagu njerës, shqiptar. Ma ndje shqiptari kanë vro krejt intelektualt, Hasan Prishtinën, Haji Zeken, Nazim Gafurën e tje shqiptarët, se kanë pagu me pare. E këtu të na kanë shpëtu falë unitetit. Kanë qenë disa të burgosur, për periud me krasu me tjertë, ma pak. Pse i kanë rrujt njëni tjetrin, në momentet matë fështira. Pra jënë këtu në gjarje, tjetër që ka mojnë menë, këtë aeroportin që për shifti, unë i kumrujtë baktinët, ka qenë luga, luga, dhe që ka e thënë një luga, mali vogël, në fush, lugi dojnë, atë gjujshum në lepu i flonza, si thmi, shkojshum i rujshum baktinë, mande erdhen e matën dhe fillun me ndërtu. Erdhen unë për herë të parë e kum pa televizorin në kazernë që erdhen edhe ushtar. E kum pa televizorin si fëmijë shumë, me thot një 7-8 vjetë, 10. E shef shumë aty ushtar të këqyrë, një ushtar të ta po do me pa në ashtin me pa televizorin. Për herë të parë. Në katun rrimë s'ka pas. Unë jam shkollu një kod gjatë me lampë vëjgurit. Këtu lampën e vëjgurit edhe të shkru të ledzu. Ma vonë ka rrima. Si shati ka qenë pëllot lëqë. Baltë. Nuk kemi qenë atë shumë vedishëm për me u organizu. Me shtru, me gurë, me pak më kujdes për infrastrukturë, por edhe baktia, levizjet e kanë shkatru. Ma vonë u vedisun. Me krasu me fshatra tjera këtu e kemë pas shtepin e kulturës. Edhe u ha biblioteka, na solë një televizor. Unë mërësha në bibliotekë libra, ledzojsha. Isha i pasionur me ledzu, sepse nuk ishim ku me marë. Tjep të literaturë, profesori, atër ka qenë një regjim shumë ma i ashper, jo vetëm
në arsim, por edhe në sjellje, në respekt mësusin, kur e kum po mësusin tim në rrug, jo mik, mos më taku me te. E jo vish tash, pedini, bujnë e gare shoshnohen. Unë kum mik për mësusit tim. Mësusim për mu ka qenë zot, të isha han buk mësusi. Qeq ka qenë mësusi respektu. Sot për shifë një krahasoni këtu. Aeroporti. Mandej fillon rrugën, në alëshun autobusin, vitin e 4 dherin fush Kosovë të isha me autobus, me tren dherin Bellaqevs, kom dikur vënë alëshu autobusi, s'ke shumë. Në pej, dherin vitet e 70-a për me shku në pej, s'ka posë rrugë të. Ose në Gjakov, me shku në pej me automobilë, do është për Mitrovicë. Me shku e në Gjakov, me automobil që ka pas pak, o da është me shku në Prizren, prej Prizrenit në Gjakov. Kjo rruga është vonë. Në më thonë, infrastruktura ka qenë nivel shumë të ullëtë. Kanë shku njerës me qere. Këtu, në këtë fshatë, Slatin, kanë ardhë shumë, shumë musafirë. Pse musafirë? Drenica, kjo anadrinia, Lapusha. Kanë bu trekti me bakti edhe kanë shku në treg në Prishtin. Treg në Prishtin ka qenë dite morte. Unë e mojnë men, me bakti e me qere, vishin këtu, bujshin një notë, një siteret me njës me shkue në treg me shqitë. Rosh, për shumë, dhe pjesë arabici, dorda, këtu gjëra, këtu pem. Edhe me ato bleshin drithna gjëra nevojshme për shtepi, cilat kanë qenë ato elementare për shtepi, ndo është e u tërgu. Ka qenë bezi me maruk misha, se leshin i kanë buteshat prej leshit vetë, ka blin vojguri për me budrit, ka qenë peshgve, qko peshgve, qirët kanë qenë prej drunit, o doshtë me lyje atë rota, me peshgve, që mëse tu leviz, ka kriju e dhe dik, e peshgve me peshgve, peshgve vojguri, peshgve, nga pak sheqer edhe kafe, sheqer e kafe vetëm ato familjet me zo, sheqer për net mdoj, e dini, për katragjeqa, për bajrame tjerë, nuk kanë pos sheqer. Shumë familje me mjallët e kanë bu hollën, ose kanë shkue prindi ka ble shqeqer, na u gëzoj shumë e prit shumë në rrug, me orë baba, me nej pru, nej bomban, do laramona kanë qenë, i punojshin prej shqeqerit, u gëzoj shumë e ta dhonë i bomban, se s'kesh, ka shku në sheher, baba, na bjen bombona. E këtu, do më thonë, këtu vishin prej trevave të tjera, bujshin i notë edhe shkojshin trek. Pse nuk ka mujtaj me mëri prej Rahovecit aty në pjesve Drenicës me mëri e i doshtë gati një ditë me shku gjysdite. Po, ka orë ka pushu e ka ushqyje baktin edhe të nesit ka shku në trek. Në më thuë vend pushimi edhe vend strehimi mu strehu për me shkuat nesrit me bo trekti. E, a ka posë si kanë shku të familjarët, apo si ka posë na i hana? Jo, ne për familje. Ska posë hanë këto. Një hanë ka qenë, shqitori kanë thonë hanë e vogël. Kanë ble qëto gjërat që i përmena. Familje. Po kanë qenë shumë solidarë. Sot me të ardhë një musafirë, po më role të reja nusja. A tje ka ardhë, unë e ditë të ishin për një familje,
tër o borri u ka mush bakti që kanë ardh. I kanë posë se cila, jo se cila, po shumica odat. Odat të dira borrit. Dhe kanë flejt në oda. Dhe në oda ju kanë që ushqim. Pile thujnë, ditën e morte kanë shti pasol. A këni ndigju këto? Jo. Për shamu familja jeme gjellë ka shti pasol. Pse vin tjert edhe me ju shqy pasuli ka qenë. Ma let mu pregadit edhe me ju shqy. Atër ju kanë dhonë buk, buk kalamoqit. Ska pas buk gryt. Unë jëmë rrit, shkojsham me lëp, me bakti, nona ma jep ke një cup buk të misrit edhe një cup bjath. Edhe straj, që është ishen straj, edhe tënë ditën e për malën, e për fusha, i rusha baktin. Edhe atëherë, kur kanë ardhë musafirët këtu me shumicë, kanë shti pasull se vinë, se tash me shti gjellë tjetër atu pak, e ka mush një i kanë thonë, veksh pasull, sikur atë jo veksh i madhë. Edhe kanë zi pasull, buk të misit, edhe kanë shërbihë. Se s'kanë pasë, edhe kanë flejt aty, nesit janë shku në trekë. A për i kujtote një që bërë në të? Po, po, kemë pasë, une pak ma vonë, sidomos i kemë pasë do të Strëzubi të vishin. O Strëzubi është Teravveci, Malisheva, ata vishin regullisht rosh, vishin edhe dorda. Këtu rosh s'ka pasë. Dorda pëmë këtu vonë, jënë pëmë të na, të ishin zbuhen. Edhe bishin pëmë, e ndrëshin me drethë. E ndrëshin me drethë. E ata regullisht vishin të ne. Vilem kujtohet se të mi njeni usmu, bobe ka patëshuën në këtësin spitali, kësh po zorën qurë dhe shpetaj. Kanë posë familje, ma ndë ju lidhën familjet, por në mos të modhe ka qenë maherë kur ka shku në trekë, s'ka posë komunikacion. Mjeti komunikacionit, ata të posurit e kanë posë qezën. A di që ko qezja? Në, si tjera me kolje? Një kolje edhe një pjesë e qeres me dy rrotë. Edhe me to kanë shku. A në qytete kanë qenë pajtonat. Pajtonat. Keni po në Prizren të ashtë përde një pajton. Pajtonat. E qere kanë ardhë, edhe me qere drunit. Me ki, me buj. Ku ai rallë se s'kanë posë. Edhe shkojshin tregë. Për atë ajo peshkve ju ka nevojit me ly rotën që mos më djekë, mos më dëmtu. Solidariteti ka qenë nivel shumë më atë lartë se që është sëtë. Edhe me të pa një orin. Ka ardhë, ka trokit në derë. Sot edhe i ka thonë bërëm, Moskovët konë asë një moshkull aty, Zoja shpis ploka i ka thonë hënë, në odë, oda ka qenë dera odës për herë e hapur, edhe hënë atë përshë deri të vinë burrat. Nëse ka qenë do një plokë, shtu, ja ka që do ujë, e ka shërbi me bukë. I pa njohërë, i pa njohërë. Jo të ashtë kush është, si në burrat këtu, s'kem venë, atë e ke posë odën për musafirë, se musafiri ka qenë i shajtë, mirë se të ka pru zote edhe ka hyu aty. I keqit që ka ka posë. Ma ne udat kanë lujtë rolin, kanë qenë, jo vetëm të ku vendit, ku e në mojtë të bi me këto, për kanë qenë vend ku kanë pritë musafirët. Edhe këto, se këto gjona treja që ja thash, këto, ordjen prej Drenicës, jo vetëm këtu të na, por edhe shotra tjera në rrethinës Prishtines, ose në Prizren, kur kanë shku prej viseve tjera, me bo të rektin pej, ashtu kanë bujt të ndo një familje, ma ndë i kanë kryu miqësi.
Misiune moj men, ata që travecit, të strëzubit, vinin regullisht e na. Kam pas tjertë për ashtu. Kriju në misi familjare. Ma vonë edhe kom dëgju dhe martesa kanë bohë. Martesa. Po ashtu dhe në luftin e fundit, ka pas shumë refugjat këtu. Shumë refugjat. Po ndodhen do ngjore iken, se këtu aeroporti ofër, ushtria sërbe ofër, dhe iken. Edhe kujdes, odosht kujdes, këtu s'ka guxuf mu ofrënd, për arsy se jesu lmue, por kanë pas shumë refugjat, edhe kanë levis prej Drenice, prej Dugagjinit, kanë orë në Slatin, natën, jën vendus edhe natën ose në format ndryshme i kanë për cilë për Prishtinë. Ka ardhë autobusi, tu mendu se jën vendas, se ka pos punkte. Në më thonë e tradita ka vazhdu edhe ka qenë nivel edhe gjatë luftes, o solidariteti, por edhe atëherë. Unë i kom përjetu edhe njënën edhe tjetërën. Kur ta qenë hera por që ju keni urtu jashtë fshatit edhe qysh keni arë përshamu në Prishtinë? Po që për herë të por, për herë të por kur kom shku në tregë Prishtinë, kom qenë i vogël. Mërë të boba shkoj shumë tregë me qerët kive, kite, dini jo që ka janë, që? Ku a i vonë kemi bo, edhe merte ose me ngrehë kitë, ose me ju grohë. Gëzimi maj madhë kur shkoj shumë Prishtini kisha 7-8 vjetë, 10 vjetë. Atje u gëzojsha se blinte bombona, blinte buk të grytë në e thëshë në furë. Ta blente një copë furë, se kanë posë edhe hasion të atër kanë pasë hapë furëa Prishtinë. Në më thokë zimi maj madhë kur kom shkue në për herë të porë me bobën trekë. Edhe qeni të në kohën, qeni shpisë, vinte të derin Prishtinë na për cilëte. U këthente, kur vishum e gjeshum qeni në shpi. Në me qenë, kom pas përvoj, jo përvoj, po si barim hupshin ljoptë. A thuni, baktit ljoptë, më hupshin, edhe zgudzesha morë në shpi, pa i gjitë. Edhe me qenë, unë e natën e përmalë, vetë të ljup ljoptë, të risaj gjesha i bisha në shpi. Pastaj, jëmë shkue ma vonë, njerë shkollë fillore ekskurzion, na që unë sust, në muzeja tje me po, e mandej në shkollë të mesme, u regjistrova, shkollën ekonomike, por u toja, kom derin fushë Kosovë, ose me bicikletë, ose me tren është një barë dhe shkon për pej, tërkohën ku më. Ku ka qenë atë shkolla ekonomike? Shkolla ekonomike ku është katedrale sot. Aha, jo ndërtesa atë. Po, vitin e parë kom kryen gjimnaz. Në gjimnaz, mandej u transferum ajo shkolla, një kohë edhe gjimnaz ka qenë. Gjimnazi? Po, jo gjimnazi, kësi ndryshë është qëtë. Jo, shkolla gjimnazi dytë. Deda, gjev dhe doda, po, atë e kom kry, ma ndi u rënu e dini ju, ku është katedralja që atë 3 vjetë i kom kry. E në fakultet shkojsha ku paskohë, se punojsha, në Gjakov organizëshin seminaret verore, 3 muj gjatë verës shkojsha, indigjojsha ligjeratat, shkull të lartë. Kështu që kur nuk kam qeni lirë, më mendoj, për herë pari më shku në deti në vitin 70, me ferialist si student, organizojshin lidhja ferialiste, edhe ato me pytë babën atë shkoj, edhe që i punësumë.
mi punësum, kom punu të rrugën, pogën, ja kom dorzu babës. Ka qenë tradit, së dë gruja se dorzu burrit. Ate na kredë laznia, ja kemi dorzu babës rrugën, me zarfë, kufer. Edhe duke me pytë babën, me aly pare tua që kishe fitu, edhe me shku. Nuk ka qenë sigur për para. Ka pas disciplin, po ka pas respekt. Respekt e prindi. Patëm shkuën në mesh, kujtohet malzi, atje në Kroaci, knaqësia me madhe me shok, studenta, kishte edhe viseve të tjera. Unë e njëfësha nga pak, e pa ta mësu në shkollë sërbishtën, e njëfësha jo, aq por komunikojësha se kishë do të katunëm nuk dishin eqë, së kishin pas kontakte.